metoda, mënyra e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala, gjithë pejgamberëve çka kanë, është kanë që më ia pastru zemrën njerëzve dhe më ia bën moralin të pastër, i sjellshëm. Kjo është Allah të ndershëm. Lo yekfi faqat, sikur se të mjaftoj ke fjala me fol një fjalë të hajrit, aman fjala hakit, o Allah, hak, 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 aman vetë në batil, në bazdarke. A kuptan? Do të thotë nuk mjafton vetëm fjalë. Nuk mjafton vetëm fjalë, unë të foli, mashallah, 12 sahat pa ndalë. Ja, qatë fjalë, unë të mi sjellshëm, që ajo sjellja du të vizatohet trupin tim, që ajo butësia të kalzohet në gjymtyrët e mia, që ajo butësia të kalzohet të shihet në buzët e mia, do thot të bona unë i sjellshëm, i pastër në shpirt, i sjellshëm në moral. Sjelljet e mia të shihen në fytyrën time, në punën time, në praktikën time. Kjo është. Tregon një vëlla, tha bleta një kerr. Ato që i shet edhe që ja morën kjo dërzhava që ja merr, që tona që shkojnë atje, njëri jep 10 euro, tjetër 20 euro. Kreso tha bleta një kerr, tha 50 euro. Hoq. E bleta, tha, kur për e marat kjerin, tha që i sëtë sishin. Soja i ka bot do me kalon kjerin dikon, të e kanë marë policia. Tha dhe për e këshiri, kër e këshin brenda Mahmut. Aj, subhon Allah musliman kona. Shte ki plaj për më tha. Dhe e gjoj Mahmutin kënsht. Kjo a dërzoj vla si gjuna. A i kjeri 50 euro kjerti, para me ndo. E këshiri Mahmutin, qka me po Mahmutin, e gjeta adresën, e shkoj tha. Kur shkoj, qka me po kur ka dal njani me do zingjira, i të vajratot, era raki! Tha e qëlloj Mahmut, selamu alejkum, alikum selam, tha më njerë, ma kthej Mahmut i selamin. Tha shmirë që shkete pa mbajt me në bërë se pa arruve. Pa vallaj, tha nuk ishte hosh as një shenë prej islamit, prej imanit. Por kjo që më pëlqeti të ki vlaj, si ki ka desh me kalzue, Mëshirë, drejtësi, rahmet, tha hoshta për një me lire blejt, apo më ka velon me shqit, se kam shqit shtrejt. Amon, ndoshta me pa drejtësi, kur e pa është atë, Allah i naroj. Ti thashti i kebe diqelë se s'ka, tha ja, tha si duesh diqelë se tha me shkun rena ullët mi morë 400 euro. Si duesh ti, tha 200 euro qelë se tha, këshin shqiala, ma i shqe po kalzot ki i keqë, edhe. Tha su më intereson ke jeri, pëtha. Për i thash ma lirë diqka s'ka, tha a, diqka, tha një radit mire, kam thashe pra si dush radit, atër unë për t'ashe s'ti ima shtrajnë radijen. Apo e do radijen t'a, që janë unë për kalzoj. Subhanallah, do thot, në këtë formë, do thot, para më ndonë, kjo është. Do thot, se morali jo t'islami që kanë thonë, të vizatohë të vlezë të ndershëm, të vizatohë të trupin tonë. Kjo është din dhe kjo është fejë.